Përshëndetje të dashur miq, ja ku takuam përsëri në kanalin tim në Kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot për ju kam përgatitur një recetë, një ëmbëlsirë pra, se shumë herë ja keni dëgjuar emrin dhe e keni provuar, po sot do t'ja tregoj recetën si ta përgatitni në pak minuta në shtëpitë tuaja. Pra është një ëmbëlsirë tipike italiane, panna cotta. Për përgatitjen e kësaj recete duam këta përbërës: 250 ml qumësht normal, 500 ml qumësht i ëmbël, një pako vanilje për aromë, 12 gram gelatin, 125 gram sheqer. Pra kjo është për të bërë masën e panna cottës. Dhe për përgatitjen e shërupit, unë kam zgjedhur 200 gram lule shtrydhe, se janë edhe të sezonit, kam zgjedhur 2 lugë sheqer, 2 lugë gjelle sheqer dhe një gjysmë filxhani ujë. Në fillim do të bëjmë shërupin, pra se kjo vonon si procedurë më tepër. E kemi zgjedhur enën që do ta bëjmë shërupin, hedhim ujin, hedhim sheqerin. Lule shtrydhet i kemi larë, por do t'ja heqim bishtin dhe njëkohësisht do t'i ndajmë, sepse janë të mëdha, ose për gjysmë ose në 4 pjesë. Por po i bëjmë në 4 pjesë përderisa e duam pak shërupin më të hollë. Dhe i vendosim tek ena ku do t'i përgatitim. Pra i kemi bërë gati lule shtrydhet, sheqerin shkri. Tani lëmë të zihet derisa t'i trashet lëngu në zjarr të avashtë shpejt. Ne do të vazhdojmë të bëjmë masën e panna cottës. Në fillim do të hedhim qumshtin normal. Pra tham 250 ml. Hedhim edhe qumshtin e ëmbël. E hedhim edhe vaniljen që shërben për aromë. Njëkohësisht e hedhim edhe sheqerin dhe vazhdojmë ta trazojmë, nuk do ta lëmë që të valojë pra. Do ta vendosim gelatinën që të zbutet në ujë të ftohtë, se po e vendosim në ujë të nxehtë shkrin. Do ta vendosim në ujin e ftohtë derisa të bëhet masa që ta kemi gati ta hedhim tek masa jonë, sepse ndikon për zbutje. Do ta lëmë 5 minuta. Ja dhe shërupi lule shtrydheve, po bëhet për mrekulli, e do edhe disa minuta, sepse e kalshu ngjyrën dhe është bërë shumë i mirë, po e duam pak më të trash. Prandaj e lëmë edhe për disa minuta tjera, por edhe shikojmë. Kur fillojnë të formojnë thluska anësore, tregon se po vjen pika e vlimit. Prandaj do ta largojmë nga zjarri. Dhe vazhdojmë e hedhim gelatinën, pra se kemi futur në ujë, dhe e trazojmë derisa të shkrihet komplet. Sepse kemi futur në ujë të ftohtë dhe ajo e ka zbut, pra nuk e shkrit, por e zbut dhe bën para përgatitjen që ku ta hedhim tek masa e nxehtë të shkrihet më lehtë. Ja pra shikojmë, tani është bërë fiks sepse e dallojmë masën që është trash. Kur të ftohet trashet prap, prandaj e heqim tani nga zjarri pra. Është bërë fiks. E lëmë të ftohet edhe shërupi. Pasi është shkrirë komplet gelatina, me ndihmën e një garushje do ta hedhim tek end. Unë e kam zgjedhur këto. Ju mund të zgjedhni gota, mund të zgjedhni, s'ka problem fare. Këto do të shërbejnë thjesht për t'ia dhënë formën pra. Ja pra këtu ka përfunduar receta e përgatitjes së panna cottës. Do ta vendosim në frigorifer për 6 orë dhe pas 6 orësh do ta servirëm së bashku me shërupin e lule shtrydhës që i kemi gati. Pas 6 orëve që kanë pushuar në frigorifer, tani do të hedhim shërupin e lule shtrydhës që i kemi bërë apo stafat për këtë punë. Sasia e shërupit është sipas dëshirës, pra. Mund të hedhim pak, mund të hedhim shumë.
Tani do ta kthejmë në pjatën e servirjes. Kështu do vazhdoj për gjithë tosat. Mund ta zbukurojmë edhe nga sipër. Ja, pra të dashur miq, kjo është receta që e zgjodha sot pikërisht për ju. Një panna cotte, një ëmbëlsirë tipike italiane me plot shija. Duke ju falenduar shumë për ndjekjen që më bët, mos harroni të bëni subscribe dhe të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Ju bëftë mirë!